Për shëndetje në zënës të dashur, unë jam nga nimi të pacoli mësim dënës e lëndës edukatat qytetare. Bashkë me ju në këtorë mësimore do të mësojmë për regullat, normat dhe ligjet dikur dhe sët. Qëfar do të mësoni? Regullat, normat, dikur dhe sët. Ligjet, dikur dhe sët. Fjallë, kyqe. Regull, lezgj, norm, kanon regullat, normat, dikur dhe sët. Për të funksionuar familja, komuniteti ose bashkësia shëqërore, është dashur të kryohon disa regullat të sjeljes. Regullat egzistojnë për të parandaluar grindjet, për të siguruaj drejtsin dhe për të ndihmuar vjushmëri normalet të gjërav në shtëpe, në shkoll ose në një loj. Vendosja e regullave dhe normave vlenë për të gjithë njerëzit, të gjitha vendet dhe të gjithë gjitha kohët. Regulat e lesojnë bashkjetese në jetën e përdeqme. Regulat në ndihmojmë të kemi një familje të lumëtër, si që shrihet në foton ne, nëse i respektojmë ato. Në foton dë, kemi një familje ku nuk ndihën aspekt të lumëtër me zënka, probleme, ku nuk respektohen regulatë. Në të kaluarën mund të themi se rregullat dhe normat i kanë vendosur vetëm personat e pushtetshëm dhe ato kanë qenë të imponuara. Kjo do të thotë se dikush i ka vendosur rregullat dhe normat për ty, pa të pyetur, pa interesuar vullneti dhe interesi yt. Si të tilla, ato rregulla kanë qenë të shtypse dhe detyrimisht është dashur që të zbatohen. Në të kundërtën, njerëzit të cilet nuk ju bindesh e janë dënuar rënd. Dikur për përshamull shqitblerja tokës ose pronës ka qenë punë e burrit, kurse përgaditja ushqimit, për kujdesja për formijet ka qenë punë e gruas. Regulat dhe normat sad Sad dalën një gjetil se shumica e vendeve të botës janë shëqëri demokratike, në këto rëthona se cilë e shpërgjecë të i respektoj regulat dhe normat që në ndihmojnë të uzojnë për të siguruar zhvillimin tonë si në aspektin fizik ashtu dhe mendor. Nëse në të kalorën, caktimin e regullave e ka bërë vetëm një përsën ose një grupin gushti tyre, sëd të gjithë qytetarët mund të përfshihën në hartimin apo shkrymin e regullave. Për shamull, në hartimin e regullave në shkollë për veshtirash mund të marrin pjesë dhe përfaqësusit nga radhët të nëzënsve, që do t'i miratonin në parlamentin apo kshilin në nëzënzve. Sigurisht se të gjithë do të ishtin të knoqër, sepse veti kanë caktuar regullat dhe normat e siljes. Pra, regullat do të respektoshin më shumë dhe pa problem, sepse je përfshirë vetë dhe ke marë pjesë vetë në hartimin e tyre. Në shëqërin bashkohore, kanë ndryshua regullat dhe normat, kështu që ndarja punve në baza gjinore tashmë, deri në një mos të caktuar është të kaluar, por akoma do të punuar për të arritur barazin e pleut. Krahas regullave të shkruara ose ligjeve në bashkësi njërzore ka, ka edhe regullat të pashkruara, por që janë kryuar spontanisht ose në rëthona ku nuk ka funksionuar shteti. Në kulturën tradicionale shqiptare që nga mesjita kanë betur disa regullat të cilat janë bordur brez pas brezi, dhe të cilat paracistin atë që quhet kët zakonor ose kanon. Se cilat trev ka pasur traditën e vetë e që ka daluar varsisht nga specifikat e ti e ati rajone, por me kalimin e kohës këto zakone janë përmledhon në një liber që quhet kanoni i legë dugagjinit. Ka dhe kanone tjera se si a i skëndërbeut i labëris i dibres e tjirë. Në trojet shqiptare ka funksionuar edhe kanuni Skënderbeut, i Laboris, i Dibrës e tjerë. Në traditën shqiptare është i njohur fenomeni gjakmarrjes ose hakmarrjes, që ka dëmtuar shumë familjen dhe shoqërinë shqiptare, si në humbjen e jetës ashtu edhe në izolimin e familjeve, pamundësinë e shkollimit të fëmijëve, migrimin dhe problemet të tjera ekonomike. Gjakmarja ose hakmarja është norm kanonore që ka funksionuar në kohën ku nuk ka funksionuar ligje, as nuk ka pasur kontrol të mjaftu shumë të shtetit. Mos marveshjet prënsore ose të ndënjë në natyre tjetër do të zgjidhen si pas ligjit e jo si pas kanonit. Ligjet sëd Shqoqëria bashkohore u dhqiqet nga institucionet shtetërore, të cilat aprovojnë dhe zbatojnë ligjet e jo zakone tradicionale. Pun e pavarur, me ndoni dhe bisedoni me antarët e familje si janë kryu regullat në të kalurën dhe për ligjet sëtë. Falëndirit për vëmendjen, bashkë miru pofshin.